Në disa zona të Shqipërisë ku ka të përqëndruara dhi autoktone, si në Mokër, në Karaburun, në Kukës, ne kemi parë edhe një dhi kret të veçantë që njihet si dhia alpine. Por një dhi të tillë ne e hasim edhe fare pranë Tiranës, konkretisht këtu në Lundër, ekziston një tuf me dhi alpine. Ardian Tufa, i njohur si pronari i restorantit Lundra, është nga të paktët shqiptar që ka sjellë në Shqipëri këtë radhdhish. Tufa e tij nisi të ngrihej me disa dhi, për të bërë kjo që është sot me 200 krerë. Si me qef, si me pasion edhe... E keni dhi për qef. Për mom, është një dhi që kjo është shumë e levërdishme. Që javlen. Që javlen. Nga sepse është gjo si puna makines, puna motorit, sa nafta gjo. Kjo edhe konsumi nuk është se ka shumë të lartë, po dhe ka prodhimin e lartë. Në të gjitha që kanë futur të dhinë, kanë risku pak, me të thonë të drejtën. Kanë risku pak sepse është kjo dhi, me të thonë të drejtën, dhe nuk një, dhe ka është minimumi, minigumi që mund të vinë Shqipëri me transportet me gjitha, se në kohën ka morë ka pëtë doganë, kena pakujtë dhe doganën, për dhinë kërë në ardhe, me të thonë drejtën, më bësë që më morë në doganë, se shku më ty me bo pagesën, që është kjo dhi? Ajo në bankë, ku pakun pagesën, pak në ngjeni e shmangur, ku i të thëmë po talë që me të. Po. Që thë? Dhiri, thash. Ajo përstaj më rapë, fëtoj me qeshë doka patë, ju dhi, për qështë dhi? Por a kena bleje dhi, s'kishtë e shdoganu dhe herë dhi. Ajo doganë, s'ishtë herë parë që shdoganë dhe dhi. Edhe ajo fja ty, përstaj ishin 2-3 vjetë, ata fillun duke qeshë gjithë. Po si ka ardhur kjo dhi këtu? Edhe pse disa persona të cilët krit nga pasioni, kanë krijuar mini ferma të vogla për mbashtimin e kësaj dhije. Për të dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, ne do të udhëtojmë pikërisht në zëmër të atij vendi ku është marrë kjo dhi dhe ku bëhet seleksionimi i kësaj race. Ky vend është pjesa perëndimore e Francës. Qytet me shumë histori që ka katedrale dhe shumë kështjella, por që mund të konsiderohet edhe kryeqendra e rritjes së dhive dhe të prodhimit të sasisë më të madhe të qumshit dhe të djathit në Francë. 72% e gjithë sasisë së djathit prodhohet këtu. Dhe këtu është dhe përqëndrimi më i madh i fermave, të cilat ne do të mund të vizitojmë disa prej tyre për të kuptuar se si janë të organizuara. Për një francez, perëndimi i Francës lidhet me fermat më të mëdha të dhive. Fermer nga gjithë bota e vizitojnë këtë zonë për të marrë eksperiencë dhe për të bler dhi. Thank you.
c'est un animal qui est agréable. Moi, j'aime bien cet élevage. Mua më pëlqen shumë se si janë të ndërtuara fermat këtu. E njoh mirë këtë racë, por ardhja këtu më ka bërë ta njoh më mirë. Eksperienca në Francë për këtë lloj dhije është e jashtëzakonshme. Në Francë janë të regjistruara rreth 5000 ferma, të cilat mbashtojnë mbi 1.200.000 kokdhi. Dhia alpine me mantel kafe dhe dhia sanene në bardh, e njohur si dhia zviceriane, janë duracat kryesore që mbashtohen. Mes murive të fermave, zgjodhëm të vizitojmë fermën e Jérôme Clochard. Dhe jo pa qëllim, Jérôme-i është kontakti i parë i fermerëve shqiptar. Nga ferma e tij, ndodhur 30 km nga qendra e Niort, janë blerë shumë dhi, të cilat janë sjell edhe në Shqipëri. Bonjour Alma. Bonjour. Vous allez bien? Bienvenue. Merci. Bonjour. Bonjour. Bienvenue. Tout le monde connaît vous. Tout le monde. Oui. Stallat e dhive në këtë fermë zënë një sipërfaqe prej 1 hektarësh. Edhe pse është eksportuesi më i madh i dhive, Jérôme Çdo ditë zgjohem në ora 5 të mëngjesit dhe mbyll në 6 mbasdite. Chaque jour. Chaque jour, ouais. C'est très difficile. C'est un rythme. Është ritmi i punës. Ouais, c'est difficile ça. Et vous sentez bien ici? Oui. Ndiheni mirë këtu, a nuk keni menduar që ta lini këtë punë dhe të bëni diçka tjetër? De stopper ou faire quelque chose autre? Non, certains matins quand. Ndonjëherë kur bëhem me nerva. Por jo. Është biznes i mirë? Nëse punon mirë, është biznes me leverdi. Ai mendon se shqiptarët mund të fitojnë me dhin alpine. Edhe për këtë, jep edhe argumentat e tij. On commence en fait par une bonne génétique, ça vous permet d'avoir. Nëse merren dhi të racës së pastër, krijohen kushtet e strehimit të tyre dhe i shërbehet mirë, natyrisht fitohen para. Et quand vous réunissez toutes ces compétences, vous avez des performances qui sont plutôt intéressantes et c'est là où vous commencez à gagner votre vie. Jérôme Clochard, edhe pse mjaft i zënë me punët e tij, na kushton kohë për të na treguar se si funksionon ferma e trashëguar në tre breza. Kjo fermë vit i ndan në 4 seksione: materniteti, stallat e mbarsjes, stallat e dhive dhe të cjepërve. Donc ici les maternités, donc tous les animaux en phase lactée, donc tous les animaux buvant du lait arrivent dans ces bâtiments-là. Materniteti ka 4 godina dhe këtu kecat rrin deri në muajin e tretë. Je vous en prie. Oui, c'est pas mal.
Ato e din se përse vi këtu. Se unë vi për gjërat mira, për t'i ushqyer, për t'u kujdesur për to. Pa mua janë të humbura. Kjo është një nga fermat më të mira në Francë që bën seleksionimin gjenetik. Që do të thotë? Nga kjo ferm, çdo vit nxirren rreth 3500 keca të pastër, të cilët eksportohen në shumë vende të botës. 80% të kecave i eksporton në Europë, në Ballkan dhe në disa vende të botës. Në Shqipëri ka eksportuar rreth 500. Allez, réveillez-vous les filles. Allez, allez, allez. Allez, allez, venez sourire. Ici, dans ce bâtiment-là, il faut comprendre qu'on a les meilleures filles. Këtu kemi kecat femra të dhive më të mira në Francë. Donc là, sélectionné. Ouais. Pra ju keni seleksionuar kecat dhe dhitë më të mira, kështu? Po, e vërtet. Këtu jemi në një godinë ku janë bërë kërkime gjenetike për të përfituar dhitë që do t'japin shumë qumësht. Et génétiquement très fiable. Qumshti pudër, i përzier me ujë, automatikisht kalon në biberona. Grâce aux tétines qui sont là. Voyez les tétines? Je vois. Oh, c'est très intéressant. Ai, ngjan një makineri e kafeje, pa që nevoja të dësh monedh, apo jo? Po, po, pa monedh. Chaque pays a une culture qui a pris une différente. En France, on a un gros schéma de sélection. Çdo vend ka kulturë të ndryshme në rritjen e dhive. Por Franca prej vitesh bën seleksionim të studiuar. Kështu që nëse fermer shqiptar blejnë dhi këtu, do të thotë se ata e përfitojnë këtë eksperiencë. Pra ju fitoni 30 vite eksperiencë gjenetike. Patrimoine caprin qui date de 150 ou 200 ans. Voilà. Donc en Albanie, quand vous achetez des animaux comme ça, vous profitez de l'expérience qu'on a de nous et vous gagnez 10, 20 ou 30 ans de génétique. Donc à 2 mois et demi, elle quitte ce. Mosha ideale për të eksportuar një dhi është në muajin e 6. La chèvre adulte a pris ses habitudes. Një dhi e rritur ka mësuar huqet e ushqimit dhe kujdesit dhe është e vështirë të përshtatet me një ferm tjetër dhe kalon stres. En changeant ses habitudes, elle va être stressée de la même façon. Një dhi e bler në Francë kushton 250 deri në 300 euro. Çmimi është më i lartë për një dhi të mbarsur. Këtu jam në stallën ku bëhet mbarsja e dhive, por fillimisht bëhet ndarja e tyre sipas racave. Konkretisht këtu kemi dhin e bardhë zviceriane që është ndarë në këtë anën këtej, ndërsa në anën tjetër është ndarë dhia alpine. Dhe të gjitha dhitë sapo mbushin muajin e 6 vinë këtu për të mbarsur. Dhe po ta shikoni, këtu kemi edhe cjapin, i cili është racë e pastër dhe është llogaritur që të mbars deri në 45 dhi. Un bouc pour 45 chevrettes. 45 chevrettes. En première attention. Ah, il est heureux. Ça fait... ouais. Il est heureux. Il est heureux. C'est le roi du monde. Ben oui, il a. Ciperit e përzgjedhur kanë stallën e tyre më vete. Disa nga këta cjepër dërgohen edhe në vende të tjera të botës. Nga kjo përzgjedhje, sipas pronarit të kësaj ferme, bëhet edhe një lloj seleksionimi, që do të thotë, të gjitha ata cjepër të cilët nuk dalin genetikisht të pastër, shiten për mish. Një dhi alpine në Francë arrin të prodhojë deri në 1000 litra qumësht. Dhe për të marrë këtë sasi, e rëndësishme është mënyra e ndërtimit të stallës. Në Francë, stallat janë të ndërtuara me veshje prej druri, që krijon mundësi për temperaturë konstante e domosdoshme që të merret një prodhim maksimal.
dritaret janë në formë qepenash dhe hapen në varësi të klimës dhe dritës. Naturalisht një dhi bën një lindje në vit, por duke luajtur me ndriçimin, në Francë, dhitë bëjt dy lindje. Si është e mundur që dhitë tuaja kanë qumësht dhe në muaj në ndorë? E quajmë këtë qumështin e dimrit dhe të freskët. Ne luajmë shumë me dritën. Për shëmbull në muajin dhjetor, ne japim dritë të fort në ndërtesës për 60 ditë dhe ato kujtojnë se janë ditë të gjata dhe i përkasim pranverës. Si maj apo qershori dhe më pas, krijojmë 45 ditë të tjera me ndriçim me pak orë për të krijuar idenë e dimrit. Po nuk bëre manipulim me dritën nuk prodhon sa duhet dhe kjo funksionon në 80% të rasteve. Elementi rëndësishëm për një qumësht të mirë është ushqimi. Në Francë përdoret një koncentrat me fibra dhe celulozë. Sa kushton? 350 euro toni. Të gjitha fermat në Francë kanë dhe makineri ku bëhet mielja. Brënda një ore, falë kësaj makinerie mund të milen dheri në 500 të dhi. Janë 24 vënde ku ato vendosen. Rreth 80% e gjithsesisë së qumshit të dhisë në Francë prodhohet në fermat e shtrira në Perëndim. Ndaj në New York, është fati që jo vetëm të vizitosh ferma, por dhe të takosh bizneset më të mëdha që kanë të bëjnë me ngritjen e tyre, të cilat ekspozohen një herë në vit këtu. Ky është panairi më i madh dhe më i veçantë që gjithë botën ku bëhet prezantimi i dhive. Këtu jo vetëm që prezantohen dy racat më të njohura për prodhimin e qumshit të djathtë që është dhia albine dhe dhia sanen, por prezantohet edhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me një ndërtimin e një ferme moderne për të marrë prodhimin maksimal. Çdo vit në këtë panajir, i cili organizohet në New York të Francës, edhe që e ka zanafillën për herë të parë në vitin 2006, e vinë 3.000 vizitorë edhe 150 fermerë dhe firma të ndryshme ekspozohen këtu. Mes vizitorëve është dhe grupi shqiptar interesuar për të mësuar çdo detaj në zinxhirin e biznesit të dhive alpine, që nga ferma deri tek prodhimi i djathit. Tani ne këtu shohim edhe dhi alpine, po shohim edhe sanen, pra, zgjerian. Pse zgjodhët ju që të fusni vetëm alpinen? Po, dhi alpine është një racë shumë e mirë, për sa i përket edhe bilmetit, djathit dhe ka më shumë ndyrë. Et donc au niveau national, nous avons donc 7 bon visite në disa ferma. Edhe ajo që më bëri përshtypje më tepër ishte se fermat familjare ishin të suksesshme. Do të thonë që ka shpresë edhe për ne që s'kemi nevojë të bëjmë modernizim, kjo është ideja. Po. Do të thonë nuk është se duhet një modernizim i madh, por me pasion, me punë, për kushtim, arrihet gjithçka. Edi Fero, drejtori i sigurisë ushqimore, që na ka shoqëruar në udhëtimin tonë në Francë, e shikon me leverdi shtimin e fermave të dhisë franceze në Shqipëri. Franca është e përngjashme nga ana e klimës me Shqipërinë, dhe kjo dhije shumë e përshtatshme në Shqipëri, ashtu sikur se ka treguar. Plus asaj, ne vurëm re që edhe në Francë kjo ishte e mirë organizuar në për fermat vogla familjare, ashtu sikur se ishte ferma që ne vizituam. Kur flitet për qumshin e dhis,
djathi i këtij qumshi i prodhuar nga francezët mbetet po aq i pakonkurueshëm në tregun botror. Në Francë ka rreth 400 lloje djathrash, ajsa në luftën e dytë botërore, Churchill ka thënë se nuk mund të pushtohet një vend apo të marrë fund një vend që ka çdo ditë të vitit nga një lloj djathi. Çdo sekond në Francë prodhohen rreth 60 kg djath, ndërsa e thënë në total në vit kemi rreth 100.000 ton, ku natyrisht një pjesë e tyre eksportohet. 20% e kësaj sasie prodhohet në mënyrë artizanale në ferma. C'est avec le fromage, c'est ça? Oui, c'est avec le fromage. Non. Je pense que, c'est... Ah, je peux manger avec le fromage ou c'est le fromage? Il y a du fromage dedans. Edhe pse Franca ka një treg konkurent të djathit, ende ka francezë që guxojnë të ngrenë bagjo për të prodhuar djath. Ema është njëra prej tyre, e cila bashkë me të atin ka ngritur këtë bagjo artizanale pranë fermës së saj të dhive. Unë po riskoj pasi nuk ka shumë vend për këtë biznes. Nga ana tjetër, nuk është e lehtë të bësh djath të mirë çdo herë. Ndryshon qumështi, klima dhe mbi të gjitha, duhet të gjesh shijet e klientit. Njerëzit duan gjëra të reja, forma të reja djathi. Për shembull, kam 2 vjet që kam krijuar këtë djath, që është tradicional në formë trekëndëshe që pëlqehet. Në etiket ka vënë emrin e saj, pasi mendon se kështu fiton dhe besueshmëri. Donc ils en veulent, ils commandent et puis ils viennent tout de suite après la traite, ils récupèrent leur lait. Comme ça on l'a cru. Oh, c'est vrai. Des allergies, tout ça, ouais. Nëse në Francë prodhimi i djathit shihet si një krijim, në Shqipëri me qumshin e dhis, prodhohet vetëm një lloj djathi, ai fetës. Djathi i dhis bëhet gjithmonë si djathi i lopës, në sasi të mëdha. Pse nuk bëhet siç e bëjnë francezët me copa të vogla, elegant? Por dhe kjo do pak teknologji. A, do dhe pak teknologji. Nuk është e njëjta teknologji. Se ne bëjmë djathin feta më tepër, edhe jemi këtë djathin feta. Por me provojnë që morëm këtu në Panajir, do të realizojmë patjetër. Do të hamë lokalin do bëjmë. Po te lokali. Ardian Lundra, i cili ka vizituar disa herë fermat në Francë, është përpjekur që fermën e tij ta ndërtojë sipas asaj çfarë ka parë. Madje sipas profesor Pullum Muedinit, këtu bëhet dhe seleksionimi genetik dhe për çdo dhi ka dhe të dhëna, të cilat shënohen në një regjistër. Prodhimtaria e kësaj dhije shkon nga 1000 deri në 1200 litra. Është një prodhim. Pra profesor, nëse dikush do të hapi një mini ferm apo do të zgjerojë mini fermën, është shumë e rëndësishme që të kihet kujdes gjithmonë për seleksionimin. Patjetër. Pra kjo është një dhije që duhet gjithmonë të jetë në vëmendje seleksionimit. Patjetër. Është e pamundur që të mriçë rezultatet e tilla. Që të mbash të njëjtën dhe që të mbash rezultat qumshi, duhet detyrimisht të bëhet një punë seleksionuese. Mm-hmm. Dhe po të shikosh, ne kemi të gjithë dokumentacionin e mbartur qysh nga Franca që erdhen dhe të gjithë punët seleksionuese, ndërzimet si realizohen dhe me çfarë realizohen, duke eliminuar dhe problemet e bashkëqësisë. Ne ndërzojmë në grupe me cjapin i cili ka tregusit më të mirë nga nana dhe nga babai i tij. Këtë dhi në Shqipëri nuk e shohim vetëm në mini ferma, por e kemi parë edhe me stufave në përmale.
Via Alpine është një vi që përshtatet edhe me terrenin malor. Por jo gjithmonë në kullot të lirë mund të merret sasia e duhur e ushqimit. Kjo vi është e programuar për të dhënë prodhimin maksimal në ferma fal regjimit. Fermerët shqiptar, fillimisht, e sollën këtë vi thjesht për pasion dhe për ta testuar. Sot, pas më shumë se 5 vitesh, 10 mini fermat e vogla të ngritura prej tyre, kanë treguar se kjo vi ka të ardhme në Shqipëri.